Kiara Tito ka kënduar ditën e sotme në shtëpinë e Big Brother VIP Albania dhe duke tashmë se ka ngacmuar hapur Luiz Ejllit, ajo ka treguar kujtimet në jetën time ishin të ndara. Ndërkohë, ajo ka treguar gjithashtu se un jam dashuruar me njeriu e gabuar. Luizi pa diskutim që edhe këtë hap nuk e ka harruar, duke treguar që pikërisht je dashuruar më përpara me njeriu e gabuar, por tashmë do të dashurohesh me njeriu e drejtë dhe me njeriu që të bën ty për vete. Mos valla e sapo hodhi një kunj për butrin timerin që me të është dashuruar dhe ka qenë personi i gabuar në jetën e Kiara Titos.